Lero, ju keni një lidhje shumë të ngushtë bashkë, sa të kanë gjobë Lero nga karakteri? Nuk me thonë të rehet përën këtë. Po, si karakteri jem të një gjeshëm, pre kur një të në time, në pre intervisa që kanë qenë për televizionë, nuk e ka përmenë që babi ti, unë jem shkrimtarë dhe poetë. Kur? Unë, kur, posë ku shumë ka njoftë edhe ka di që asën kur nuk e këmë përmenë që gjallë e me është blera. A i keni bo me fjallë këtë punë? Ja, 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 absolut. Dhe që nuk ka ardhë mundësia? Ja, ja, po të premtoj që kur njetë asë si këmë thonë, asë nuk këmë ka thonë. Jo, duhet me këmë pak modest, se nuk i këmë dëshirë ato reklamat, si me thonë, apo ma mirë me thonë si reklamat, apo me thonë, mu livdu, jo, se cilit i ka i trego puna vetë. Unë e boj një punë, që ka ma mërmenja një punë që do t'jetë më mbrapa, aje bo punën e vetë, unë e temën, por me smitën e mirë, me familjen ti, jam jërëzakonisht i knaqëm, jam shumë i lirë në gusht me ta, falë zotit, respektin e kanë kullim për mu, edhe për nonën e vetë, ata, gjdo punë që e bojnë, unë pysin, A ma i kryna si kryzë divës, me pyrë pa. Me pyrë pyrë, se në mande, a bojnë si pas këshillave, ajo tjetër. Duke ditë që Blero është në botën e muzikës, edhe artistët tonë shkruhen shumë, përfolën shumë në për mediat, online, në portale, në gjithë qka. Atë ka pengu ndo njëherë vëmendja e publikut që ka pas Blero e mande edhe ju si familjarë të ti? Blero në antizjo, këtu... Sot mu shumë gjona më pengojnë. Mas pare më pengojnë se rininja jonë po meret me telefona shumë, me epeda shumë, nuk po ledzojnë libra, nuk po ledzojnë vepra, nuk po marin librat, nuk po dalin natyrë me marë, me ledzu, mu knas, një relax, një hje stresin. Tu së e dezd, e shëh, një së e dezd shkon me hangur bukë, Aj një gazete me rëdhe, hanë edhe shpallon, ledzëm të qka. E shëhë një sërdes, dikun buz një liqeni, aje ka një liber me vetë. E shëhë një sërdes në tren, aje ka një liber me vetë. E shëhë një sërdes në aeroplan, aje ka një liber të vogël me vetë. E ledzojnë shumë, e dojnë ledzimin shumë. Të na, po ndohë krete kontrë ta, për fatë keqë, për fatë keqë. Unë nuk jam me ndalu këtë gjona, por... Sa ma pak mi përdor, po, se qëtu portalet, qëtu është përshkujnë, tash i helmojnë edhe rininë. I helmojnë edhe rininë, shkrujnë lojlaj portalet, sen nuk ndihem mirë këtë gjona, por, më thonë drejten... A ka pengu ndo një herë ndo një lajmë shumë, që t'ka prejkë personalisht? Më thonë drejten, Leona, une 90% nuk i ledzaj, edhe nuk kam ku asë mu merë me ato punë, nuk ledzaj se munduhem... Se ne që mirëm me shkrimi, ne me ledzu, ledzujem shumë pak se s'kem ko se duhet me shkru. Duhet me shkru, dhe pas ke gjetë formullën, mos me ledzu heqë, mas mire. Shumë pak e heqë, ledzaj, por vish dikush që me apë na e lemë që s'u, o s'po mi interesan për i thama e punë, s'po mi interesan e punë, dhe kështë që e kaloj ma mirë. Njënga, kër jemi të shkrimet e kështu, është njënga përvojat të cilat juve keni përjetuar personalisht, shkuarje në haqë, por që nga një herën, nga shkrimet edhe pikrish nga portalet, këtu gjana si devijohen, si keq informohen, por jo në të gjitha, janë të caktuar ato që janë më të ndryshme. Ne kemi fotografi edhe prej vizitës të nda atje, besoj duhet këtë qenë një nga përmbushje tuaja. Ka e mërë dhe shtu fotografi? E, të lutëm. Unë thash puna gazetarit është puna shajtë, ju ku dë përtani duhet më përkull para gazetarve. Më të vërtet, gazetarët e mire, unë së përthom që i ka dhe të këqi, për nështë a ka pak dopt atë, kështu, për së kur jo, e kanë leftën shumë të madhe. Po, unë në vitin e kalun këmë qenë në haqë, e du, e këmë posë andër, me shku me vizituat vend shajtë, duke i falimderu e bashkësis islamet Kosovës, miftisit Kosovës në internaos, një organizim të jash zakon shumë që e ka bo për atje. Edhe unë këmë shku me grupin e Mitrovicës, i këmë pas një 5 hoxolarë, ka qenë Mulla Aslani, Mulla Fadi, Mulla Kasimi, Mulla Regjepi edhe Mulla Shefqeti. Një prijetemi jash zakon shumë.
nuk e di sa mundesh me vlerësu, veç 100% njeriu kur shkel në atë vend është krejt tjetër botë, krejt tjetër mirë, krejt tjetër ndjenja ka. Kështu që po, ju më kanë edhe punën më të mirë që i këmë bërë, dhe që tashë këmë bërë që më kanë atje. Kjo ka qenë që shë janë bitur të gjithë rrëftimit të në. Kjo ka qenë ajë kur një janë, kjo ka qenë se, su kur se dhe patën pyrët njëherë, presidentin rëgova gazetartë matë, e ti në atë kohë ke qenë e rejë, nuk e manë menë. Thot po, thot ti shqiptarë, ku mbi jëtë shqiptarë, thot po feja, thot po, thot feja jam, e thot unë, thot jo mislimon, por jo mislimon modern. Edhe ju hynit e ajë grupe. Po, edhe na, mislimon, po jo mislimon modern. Okej, më vjenë shumë mirë që e keni përmbushur këtë antër tuajën, edhe ka qenë një nga gjërat besoj më të rëndësishme, si që pëthoni në jetë që keni bërë. Jam krejt në fund, tha që libri djetë është kam betë vetëm pjesa e shtypit për të bërë, ka, dhe të nga tregosh pak për, është ajo titullin, po të pak të më përmbajtjen që ta dim, apo do e lëm për herave të tjera kur të takuar, dhe po zbulojmë. Mu është më kënë zonë që tash. E lëm e kaqë. Jo, nëse nuk doni që ta zbuloni para se të vi. Titull s'kum vendos ende, por libri sigurisht ka fundi i vitit do të dalin dy librat më jose në fillin vitit arshëm, nuk muj me dhanë data, s'muj me përmtu, se para publikut du është me pas përgjësi që ka të falsh, do të jetë një liber për ultimin tim në haqë në meke, po, do të përshkruj me gjithë zemër, edhe një liber do të jetë vetëm për nonën time. Këmësoj do të jetë një nga më të veçantit. Titull nuk unë vendos halo, po që do të jetë. Uroj që do të takojmë sërish për t'i folur edhe këto të reja që do t'vinë. Dhe reja tërët uroj shëndet flot dhe falimderit shumë që e rrëdhe sot. Dhe unë falimderit juve që ma dhatë mundësin vinë para juve, sidomos një gazetare si jeni ju. Ne që ka merë me shkrimen nëse këto vepra tona nuk publikohen në për televizionë, në për këto faktikisht janë të vdekta. Janë të vdekta, shumë faleminderit, respekt, Zotë ju bekoft, juve dhe gjithë popullën e Kosovës. Faleminderit shumë, knaci. Mishë dashur, të shkojmë me marketingun, mos u largoni, ju pres në pjesën e dytë.